Një qytetar në Vlorë është konfliktuar gjatë ditës së sotme me tri punonjës të kompanisë T-Spark SHPK, e cila menaxhon parkingjet me pagesë në qytet. Ngjarja ka ndodhur rreth orës 20:10 minuta në rrugën kryesore të bulevardit Vlorë Skel përpara teatrit Petro Marko. Mësohet se shkak është bërë bllokimi automjetit tip ML me targa A777KP në pronësi të shtetasit Edi Alikaj 44 vjeç dhe i vendosën bllokues në gomë. Kjo pasi Alikaj kishte refuzuar të bënte pagesën e parkimit 50 lek për orë. Fillimisht, Alikaj ka debatuar me punonjësit e parkingeve HD 34 vjeç, FV 50 vjeç, CV 45 vjeç, por më pas sheri ka agravuar në përplasje fizike dhe përdorim të mjeteve prerse. Për pasoj kanë mbetur të plagosur tri punonjës të T-Spark dhe drejtuesi i mjetit të bllokuar, të cilët ndodhen në Spitalin Rajonal të Vlorës. Mësohet se në gjendje më të rëndë është një nga punonjësit e kompanisë i cili ka marrë dëmtime në mushkëri. Policia ka shoqëruar 15 persona, punonjës të kompanisë dhe qytetarë që kanë qenë të pranishëm në vendin e ngjarjes për marrje në pyetje, ndërsa është sekuestruar mjeti prerës biçak që u gjet poshtë makinës. Sa kaq, Alika ju transferua në dhomën e paraburgimit në spital, ndërsa tre vëllezrit, Fitim, Çelo dhe Dison Veizaj, pas trajtimit me ndihmë mjekësore do të transportohen drejt dhomave të paraburgimit në spital, ku aktualisht po trajtohen. Nga burimet e deri tanishme mësohet se Alika është konfliktuar fillimisht me njërin nga vëllezrit, debati i cili ka përfunduar me konfrontim fizik. Më pas, të thirrur nga vëllai janë afruar edhe dy vëllezrit e tjerë, të cilët kanë qenë duke konsumuar kafe në një bar aty pranë, duke agravuar situatën deri në përdorimin e mjeteve prerëse.